Muaj në ardhshëm, qeveria do të nxjerrë për të disatën herë në shitje kompani shtetërore të sigurimeve INSIG. Burime nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik, që është institucioni që do të realizojë këtë investim, bëjnë të ditur se konsulenti ndërkombëtar ka vlerësuar INSIG-un, kompaninë që përveç se në Shqipëri ka licencë dhe operon edhe në Kosovë dhe Maqedoni, 15 milionë euro. Kjo do të jetë edhe vlera fillestare e tenderit të hapur për shitjen e tij. Sipas burimeve të mësipërme, dosja është dërguar në Ministrinë e Financave, e cila do të shpallë publikimin për hapjen e tenderit. Aktualisht, INSIG nuk gëzon më statusin e sektorit strategjik që u hoq me vendim të parlamentit vitin e kaluar. Historia e privatizimit të INSIG-ut ka nisur në janar të vitit 2007. Fillimisht, qeveria shqiptare kishte rreth 61% aksioneve, ndërsa dy institucione ndërkombëtare, IFC dhe BESH, përkatësisht nga 19.5% secila. Meqense BESH dhe IFC ekzekutuan të drejtën e rishitjes së aksioneve që skadonte në fund të 2008-s, tashmë INSIG zotërohet 100% nga shteti shqiptar. Sipas formulës së privatizimit, e gjithë paketa aksioneve do t'i ofrohet investitorit, ku gara është e hapur si për kompanitë e huaja, ashtu edhe ato shqiptare. Tenderi për privatizimin e INSIG-ut ka dështuar disa herë dhe arsyet që janë dhënë kanë qenë procedurat. Në vitin 2010 ka qenë një firmë amerikane që deklaroi se do t'i blinte të gjitha aksionet për 50 milion dollar. Por më pas u të rogjë.